si në shtëpin tuaj. Si në shtëpin tuaj. Si në teatrin ton. Si në teatrin tuaj. Është shumë e bukur ideja e çeljes së një teatri. Përpara se unë t'jap kronikën, sepse ne kemi ndjekur me kamerën tonë edhe këto zhvillimet tuaj të fundit, të shfaqjet që janë vënë në skenë, sepse keni filluar më njëherë në datën 29 korrik, ka qenë edhe premiera, le të themi, inaugurimi që ju keni realizuar, përgatitur për të prezantuar këtë projekt edhe këtë teatr për të gjithë artistët kolegët tuaj, por edhe për Ardashit, dhe ai ishte vetëm starti. Një përshëndetje dhe tashmë duket se puna ka filluar të ecë shumë bukur apo jo? Po. Si lindi ideja? Shkurtimisht apo kjo ndoshta është pyetja që kërkon përgjigjen më të gjatë? Jo. Domthon pyetja mund të jetë e gjatë, përgjigja varet. Mund të thuhet me 2 fjali, mund të thuhet me 10. Preferoj ta them me 2. Që mbas prishjes së godinës së teatrit kombëtar, gjë që për mua ishte shumë e dhimbshme, sepse u bën gati 40 vjet që performoj, siç e themi neve, domethënë në gjuhën e huaj jo në shqip, në atë skenë, prisha e teatrit më duk sikur mbrish në shtëpinë. Dhe këtu më lindi ideja që jo se do të bëja një teatr për të kompensuar teatrin e madh kombëtar tashmë të shëmbur, por të kontriboja sa do pak për të bërë edhe unë një teatr që me pretendimin që nuk do të kishte mundësi të ma shëmbë të njëri. Dhe me pak fjalë kjo është. Dhe e realizuat. Ky është një projekt që për mendimin tim mund të qëndron dhe mund të ishte bërë dhe më herët, sepse unë besoj që ne kemi shumë artist, ka shumë të rinj të talentuar që duan të shprehen, të shfaqin punët e tyre. Dhe ndoshta edhe skenat nga njëherë, shpeshherë kemi dëgjuar që jo gjithmonë mjaftojnë, duket sikur janë data të zëna, pra duhet të presin. Jo, ne kemi mungesë rutin skenas. E pra, kështu që prandaj them që edhe më herët po të ishte bërë, do ishte shumë bukur që të shtohej një sallë tjetër teatrore jetës artistike të Tiranës. Me kamerën tonë kemi qenë tek zonja e Bujtinës, se ka dhe një emër kaq charmant, zonja e Bujtinës. Do na thoni pse keni quajtur kështu? Më kujton një titull drame, ka lidhje me të? Patjetër. Jo me zonjën e shtëpisë. Jo, të dyja janë. Të dyja bashkë. Okej, ja do na shpjegoni pas pak. Atëherë si është kjo zonja e Bujtinës? Ne ta ndjekim, shohim reportazhin. Jemi të dy shumë të lumtur, mund të quajmë gjithse fjala lumturi ka për masa të tjera, por derisa je arritëm të ndërtojmë më në fund dhe të japim dhe çfaqen e parë në këtë teatr, që është brenda mureve të banesës tonë, na bën që të themi që në qoftë se ka një dëshirë, në qofë se ka një pasion, në qofë se ka një këmëngulje për çdo gjë që fillimisht duket e pamundur, ajo bëhet e mundur.